para se më lidh me shpinë, po du pak mi pyt këta ishbanor që i kom rana, po ja nisim pe i kreshnikot. Kreshnik, kush menon që ka ma shumë t'i gjoa sa me fitu si pas teje, edhe kon këshë pas qef ti me fitu banesën? Në t'kallëzu drejt, unë e përmenoj se të Krija edhe të Grekit, që shumë ka e shohune, të këta dy. Tash... Cili këshë pas qef ti me fitu? Qefi ma i masë Istanbuli, po. Po mënoj për qëta, unë më ka mënoj se për qëta dy kanë me shku. Okej. Okay. Amo qefi është qef tash. Qefi qef. Okej, okay, kushtrem? Unë besoj që e meritojnë krejt me fitu, cili ta fitan e meritan. Cili po, ka ma shumë të gjosa, po thom, se për meritu gjosa, në hërmaj. Gjosa, po besoj, ketë kanë gjosa. E për... Ti si ke po asë jashtë. Unë e konë du, Elmedina normali, Elmedina. Kësha posë që e me fitu, po normali. Okej, okay, Igli? Paka shumë pedina për gjithë. Paka shumë dje, do më thonë, po përveç Kris. Unë, së më kërinë, e kam thonë e du fituse dhe fituse është për mu. Arditi, thëmë, edhe Albiosi. Edhe Albiosi, okej. E kam okay. dhe dushim të Albiosi, por që për mu Kri. Kri. Në regull, Filoreta? Për mu kësha posë qef Magi. Normal, kuptohet. Po nëse se fiton Magi, Krija. Okej, okay, mirë. Florent? Unë jam mes dy banorve, të Krija dhe të Greku. Okej. Okay. Po normal kësha posë qef nashta Krija, se Krija e meritan. Krija e meritan. Shkurta veç u përgjegj ma erët, që ka qef me fituar ditë. Atar, para se mu lidh me shpinë, po ju njoftoj edhe njëherë që televotimi është i hapur, do tjetë i hapur deri në finale, kur do të shpallet fitusi i asaj banesës, fitusi i qmimit final. I keni numra gjatë gjithë kohës poshtë ekranit, mos harroni që vota dhe juaja janë shumë të rëndësishme. Çdo votë e juaja vlen për atë banor i cili do ta fiton në fund të fundit atë banesë, atë qmim final. Po lidhemi me banort. Banor? Po? Se ju harrova pak. Inshallah sini mërzit. Pa, pa. Po nalëm pak të Ardite. Po du me pyt Arditin, qështë ka shku kjo javë? Më thema ere që e koni mërziton. Po valla, pe prane, i mërzit që mu do ka jenë. Je mërzit shumë. Mërzit shumë, po. Për qka i mërzit mas shumë te? Dijen. Për i dalë shkurtë, se përpër që ka me dalë, po. A tu ka duk shumë e gjatë java pa ta artet? Shumë, shumë. Edhe sot bilja thoa, të në kongë më thonë, shumë e gatë më ka duk shke. Po du me të pyt di shka kështë pak ma... A menon që dalja shkurtës ka pas në ndryshim të te për mirë a për kesh? A të ka një mu në lojën tonde që e bënd të jatë i mrena, apo të ka prish lojën?